Па. Në klinë në sheshin moj Krasniqi, po zhvillohet fushata me motën përshëndetje që nënkupton përshëndetjen e qytetarëve. Ky aktivitet organizohet nga organizata Syri Vizion në bashkëpunim me ACF-n që nënkupton qasje të lehtë në shëndet. Por më gjerë, flet Fjolla Avdyli, udhëheqëse e këtij programi. Përshëndetje, sot kemi dalë në fushatën përshëndetje që nënkupton përshëndetjen në këtë rast për qytetarët e komunës së Këshinës. Kemi vendosur gjithsej 8 tenda në shesh. Tenda e parë është tenda informimit ku qytetarët kanë mundësi të informohen rreth aktivitetit të sotëm. Pastaj është tenda e duhanit, e alkoolit, aktivitetit fizik dhe ushqimit të shëndetshëm. Fare në fund e kemi tendën e ushqimit ku qytetarët munden me marr ushqime falas të shëndetshme, si dhe maskotat. Qëllimi i maskotave është me arkëtu fëmijët përderisa prind kalojnë nëpër tenda. Qëllimi i gjithë fushatës është me informu qytetarët për sëmundjet që janë kronike, por jo gjithse, edhe të bëjnë matje tek tendat e stafit shëndetësor, matje të tensionit, shoqërit edhe BMI-s, që i bie për masave trupore. Me ditë paka shumë qytetarët se a kanë peshën në proporcion me gjatësinë. Edhe këshilla se që shmi ka ludit të të nxehta të verës. Çfarë është interesimi i qytetarëve që ti marrin këto shërbime gratis? Në fakt interesimi ka qenë shumë i madh, nuk është hera e parë për Syrin e Vizionit në bashkëpunim me OQH-n që implementon këtë fushat. Në fakt është hera e dytë, edhe vitin e kaluar e kemi zbatuar në komunën e Kinës. Interesimi i qytetarëve ka qenë jashtëzakonisht i madh, për atë arsye kemi vendosur që edhe këtë herë me marr pjesë në komunën e Kinës, gjithmonë me bashkëpunim shumë të mirë të drejtorisë së shëndetësisë edhe që kam pas. Do të zhvillohet ky aktivitet humanitar në pushtetin shëndetësor edhe në qendrat e tjera shoqërore? Po, në fakt kemi filluar me komunën e Pejës, me komunën e Istogut, tash është komuna e Klinës, është komuna e Deçanit, Junikut dhe Gjakovës. Edhe zyrtarët komunal u shprehen të kënaqur me këtë aktivitet shëndetësor që po zhvillohet në Klinë. Në kryetarja e komunës Marçe Selmanaj dhe drejtori i qendrës kryesore të mjekësisë familjare Gazmen Boja deklaruar. Përshëndetje edhe për ju. Sot në komunën e Klinës është një aktivitet shumë i rëndësishëm për qytetarët tanë. Është organizata e quajtur AHQH në bashkëpunim me ÇKMF-n dhe implementuar nga Syri Vizioni i cili implementojnë këtë projekt, i cili ju del në ndihmë qytetarëve në format të ndryshme në aspektin e shëndetit fizik, të ushqyerjes së mirë dhe të smundjeve të cilat nuk janë transmetuese. Qytetarët e Klinës sot kanë mundësi që të bëjnë disa ekzaminime të thjeshta nga mjekët dhe nga personat të cilët janë sot këtu me këto tenda, dhe që është jo vetëm si aktivitet sa për të parë, por shumë i dobishëm, dhe ashtu si e shihni dhe ju, sot ka shumë qytetarë të cilët i vizitojnë këto tenda. Dhe atë që është më e rëndësishme, komuna e Klinës ka disa vite që bashkëpunon me këtë organizatë dhe ÇKMF-ja vazhdimsi kryen punën e vet në mënyrën më të mirë të mundshme. Faleminderit. Sot e organizojmë për herën e dytë, domethënë aktivitetin Karvoni Shëndetësor, që është aktivitet i përbashkët me organizatën ndërkombëtare AÇH, në bashkëpunim me Drejtorinë për Shëndetësi dhe me Qendrën Sociale, Qendra Kryesore e Mjekësisë Familjare Nëna Tereza në Klinë, komuna e Klinës dhe drejtori tjera për kace, dhe më thonë kemi organizu këtë organizim, është hera e dytë që organizojmë, në krasim me vitin e kalumë, këtë vitë për shenë edhe vetë që është, kësë marja është ma e madhe dhe njerëzit, edhe e kemi zgjedhë sezonin kur vinë edhe mërgjimtarë për shteteve të jashme. Aktiviteti, qëllimi aktivitetit është promovimi i smundjeve kronike jo në gjitëse, si që është diabeti, hipertensioni, mandeja, astma bronkiale, po edhe për stilin e jetës, një jetët shëndetshme, të ushqyerit, nutricioni edhe gjitha këto tjera. Të më thonë, aktivitetit, qëllimin kryesore ka që me vedisu popullatën, që sa ma shumë me përdor një stil jetës shëndetshëm, që në një mënyrë me parandalu smundjet kronike jo në gjitëse, si që është diabeti, hipertensioni edhe astma bronkiale. Në këte aktivitet shëndetësor, interesimi qytetarëve ishte i madhë. Shumë qytetarë bën analizat e tyre, testimet e tyre, këshillat që i morën këtu, dhe ata u shprehen të teknaqur me gjitha këto shërbime që u ofruan. Unë jam Drejtori Ndaka, fshati Pëtesi Ulë, komuna Klinë. Këshilla për ushqim, për tension, si të ushqimi, si aktivitet fizik, i mora shërbimin për sheqer, që të ndulë mirë,
peshën, vazhdoj tutjet. Si e vlerësoni këtë shërbim me interes të qytetarëve? Është më të mirë të qytetarëve? Shumë i qëllum. Kanë nevojë qytetarët për këso shërbime të rregullta. Një marrëdhënie për fshatin Tiagod. E pava që se kishin dalë aktivitetet për shëndetësi. Ja nisa prej fillimit, i mora dozime dhe erdha deri për me bërë një kontrol shto. I me bërë edhe për shisharë. Unë jam një knoshë. Po më gjenë, duhet bëllin një herë mujtë shumë më kanë. Për popullin, bëllin për plesh, për me ditë pak se qështë e kanë shumë vjetën e qështë atë. Ka një pionë me të shumërë dhe që të pasë të qytetarë, kjo shërgëm, kjo shërgëm është fërti njërë, fërti knashëm. Unë jam një knashëm për këta. Tash nuk e ditë për popullin qëtër, po unë jam një knashëm.